Por këtu problemi është piesa e tarifave të energjisë elektrike, sepse po t'i referohemi anoncimit që bëri ministrja në lidhje me kërkesën që bëjnë për rritjen e çmimit të energjisë elektrike, i bie që 800 kW e parë një nuk shprehet nga 0 deri në 800, çfarë tarife do të ketë? Do të jetë 5 lekë për qytetarin. Jo, nuk është shprehur ashtu. Nga 0 deri në 800 ajo nuk ka asnjë lloj shpreje për këtë. Është me çmimin aktual. Jo, jo, nuk është me çmimin aktual. Po pavarësisht se nuk ka një shprehje, është çmimi aktual. Kjo është pjesë që pa anoncuar ju, por pjesa tjetër është e pa deklaruar në fakt, pjesa tjetër mbi 800 kW. Atëherë, un po të flas me atë që dëgjoj nga anoncimi që bën ministrja. Sigurisht, nuk shprehet nga 0 deri në 800, ajo nuk shprehet fare për familjarin, po flas. Se mund të ketë ndryshim vetati çmimi. Po patjetër që do të ketë ndryshim vetati çmimi dhe i referohet mbi 800 çmimi tregut. Çfarë do të thotë çmimi tregut? Nëse ti harxhon 100 kW mbi 800, atëherë fatura jote si qytetare do të jetë 3 fish. Më është tani. E mundshme. Po, që do të thotë, është e mundshme. Nëse ti sot paguan 100.000 lek mujorën, atëherë do të jetë 300.000 lek. Plus kësaj, rritet në vlerë të VSH-ja. Jo në përqindje, në vlerë. Sepse në rase për 100.000 lek ke paguar 20.000 lek të VSH, atëherë për 300.000 lek do të paguash 60.000 lek të VSH. Po flas me të vjetra, që i bie një faturë për qytetarin shqiptar të arrijë deri në 360.000 lek. Për një qytetar që konsumon.